Hi. Ne yapıyor adam? Wait a second, I'm gonna do follow me mode. Let's go. Baby, baby, baby. Haydi. Yiku? Yiku bebi. Yiku flotë. Lere. Po të dhërë shi o këto për ta? Të dalin ullu e. Dino me rëmë.
Where are we? Canyon. Yo, pa se mi kan prima kshuna. Aha. Ja, ale pak to. Czy nie zatoczyłeś to? Ale pak to. Zrób to, mas. Kura? Kura. O! A ja to wret. A ja to wret. Po daj próbujem. No tam mu ty jesteś, jo? Zresztą... Ja ci stajal, jo. Hec, kto? Aha. Në futëm e po shpelës. Shiko sa burë. Shiko sa është. Të da bëj një foto aty. Ose e bëjmë nga andene, shiko e fusë droni, no? Ja sa kalon këtë. Këtu është të ska. Këtë që... Shë nga ke punë? Kalo nga ka... Në zilak atëm, zilak. Jo, po... Dhe blu aja.
Po më tash ditë mos kesh rënë shi. Tim shpell. Nik farm so fot. Po shikoj se dal si blu. Shikoj si bëhet blu kur zbie shi. Çka ka ti sipër, pse vjen rrot në sipër? Sa di, nuk e di, ha. Skam. Aha. Se jo pash që po vish rrop nga sipër, tash mos kanë. Ah, po. Mi ka kalof shimi. Ne. Hajde. Si? Një shkici zok fshati dhe... Si? Vetëm e kanë të hashto dhe pijet, në shkojnë dhe pijet.